Ke zgjedhur të qëndrosh jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Malsi, ndërkohë që gjithë mjekët e ardhshëm i kanë sytë nga Gjermania. E ke pasur ti një moment të tillë tundimi dhe çfarë mendim ke për gjithë situatën që është krijuar së fundi me studentët e mjekësisë? Unë dukem ekstremi ekstremi i kundërt, ekstremi i trendit, i momentit. Edhe në momentin që shoh se gjithë masa shkon drejt atij trendi, atëherë unë papën ndryshoj lëvizjen dhe kam domethënë zgjedh një rrugë tjetër. Pra, në kohën kur do të thonë të gjithë mjekët po shkojnë, po ikin, po largohen për një pagesë më të mirë, për një edhe të gjithë njerëzit po largohen nga gjiri familjar sepse duan të jetojnë atë qetësinë e vet të çiftit, në atë rehatinë e vet, në ato situata të largohen për një vend që ju plotëson më tepër kënaqësi, më tepër mundësi etj etj. Nuk janë njerëz që lehtësisht, do të thonë, heqin, më parë heqin dorë nga gjërat që kanë në jetë dhe jo nuk përballen me vështirësitë në jetë. Unë jam person i kundër, jam njëri që përballem me çdo situatë në jetë që mbjen përhise, i themin, për fat. Dhe unë kam menduar që në fillim jam njëri shumë koherent, kam thënë gjithmonë që nuk do largohem nga i vënë, sepse kam zgjedhur që i vogël, që në kohën e fatkeqësisë që përjetuam familja, tragjedisë që përjetoi familja ime, që i vogël, që 7 vjeç kam ndërtuar gjithçka, që 11 vjeç më fal. Gjithçka, domethënë, edhe duke rritur në vazhdimsi e kam ndërtuar dhe kam menduar siç e kam sot realisht me këto zgjedhje që i kam sot, i kam ndërtuar gjatë gjithë saj kohe duke u rritur. Dhe nuk heq dorë unë fjalën që e them e mbaj gjithmonë, qoftë mirën edhe të keqen, edhe budallikun e mbaj, e bëj. Edhe pjesa e për t'ju kthyer pyetjes tënde. Pjesa e mjekëve të cilët heqin dorë, mendoj që jo, nuk është zgjedhja e duhur. Mendoj që dikush duhet të qëndrojë këto, dikush duhet të qëndrojë edhe në themelit e vjetra, dikush duhet ta ruajë traditën, dikush duhet të ri edhe pranë prindërve. Sepse dikush nuk duhet të lakmoj vetëm anën materiale dhe pasurinë edhe të heqë dorën nga kujtimet, nga jeta. Mendoj që çdo gjush do themeli vendit ku rritet, ku lindesh dhe vazhdon jeta. Mendoj që çdo gjush është i rëndësishëm për dhe është vlera jote, dhe vlera ime, dhe vlera kujdo. Njerëzit heqin shumë dorë për një jetë më të mirë, heqin dorë nga tilla gjëra që un jam shumë njeri emotiv, shijoj gjithçka, gëzoj gjithçka, mundohem të gjej të shoh gotën gjysmë plot dhe të shoh gjithçka mirë gjithmonë. Dhe sinqerisht kështu kam bërë dhe ndiem shumë krenar, ndiem shumë mirë. Më ka dalë shumë mirë.